Most of my boys all put it, say I'm so to you, good morning. Most of my men be pretty small, eh? I am here, I eat this. Pasha so to protest, don't the Jewish mom be good at it. Most of my men be sit down, Owen, but then he heard Chavison. Pasha so to give us a go in the cook as you just spoke no for Jews. Po të më hime, ne bjen kaj gotra kje, po të apim për marak.
Hej. Po ti ka kënë jetë asë njetë. Hej, mirë balu dash, ka me thonë. Ma që si jam bolë gjimi letit. Edhe gru së teme i kom thonë dhe gratë e herë me dalë ashtetit. He, ati ashtë aman për ti. Të ati që jem are kli grasha, s'kënë që e shkur të ujpa me sy, nda që kam holë, nda që kam trashë. Gazepi. Se ka herë barë s'keni pi. Për ime. Qësqeja. Njën shenjë bala s'ka dalë vetit, a e grisë të lujtë vetëmi. Një mu shkjepë në kapa ra. Se mërë. Në qoj drejtje kapa për kamet. Në këpëtin kur me mësohet, ta shë parë pa më shtihet anër. Po që e të hongës për e drejtësit vasë, po të që të dash mu afruam. Pa që qërë se pas ka nëllë të zbalë se sa kanë quda me qërrua. Qa dalë, hebur? He mos mërë zjenë. Pa ku shë edhe si e ka pas halin. Mushkën këtë je ka lemë se për zëtë e s'ka pas pikë fojnë. Pa të pjo mushka për komet, se kujtojë me së pëtërinë. Pa për kuj pje për qafet e mullë ka dalë, peshtu. Shka gjithmonë, e për një është nuk e kanë ditë. E pra? Ta shko e shko e fi e vone, nuk mund rri pa shko t'u litë. Hajtu, e mo! Ja shtu qpate da dush. Jo të fjallë nuk puja patona. Mu nga tru pri mund shkën e shkoj miku si shtatë herëzona. Ti da dush si e ka i mjetë qafë. Se da dush asë i tha gjonë, ta bëzojnë me mund shkën me kapë, se për zëtës ti bazonë. Nuk është mirë, mu shka është tonës, u me kene dhe bimë t'i kishëra. Ku, shka kjo lërinë? Ti au kene lëri bakti dhe vathin. Ku, ku, burru i gunë lëjë përna e hanë tonë në e tretë forë? Masë he burneshë. Ja, hinë në gjina me bacukën. Për që kena vdesh me e morë ka zgjonë. Na që i zotë i të shëllë hujkën e përna i banë tonë ka sabonë. Hello.